Opozita përplasen për ndërtimin e parlamentit të ri tek piramida. Kryeministri Berisha dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama në mbledhjen e komitetit shtetëror për parlamentin e ri kanë shkëmbyer replika të ashpra me njëri tjetrin për prishjen e piramidës. Kryeministri kërkon shëmbjen e saj për shkak të simbolit që mbart, ndërsa zoti Rama deklaron se ajo ka një vlerë të caktuar historike. Ky projekt ishte kontroversal, ishte shumë i diskutueshëm. Ky zgjidhte vetëm sallën, përveç që krijonte një pamje gjysmë mitologjike, një i vdekur dhe një gjallë. Arkitektura ka gjuhën e saj, rëndom edhe më të fortë se libri. Pra nuk ka të bëjë fare me enverin, me nostalgjin, me këto historira. Por ka të bëjë me dy aspekte. Aspekti historik, arkitektonik, jo historik politik dhe aspekti tjetër është aspekti financiar. Absolutisht rruga më e lirë, më pak e kushtueshme, ndërton parlamentin, do shpenzon për parlamentin, por zgjidh njëkohësisht pallatin e drejtësisë dhe teatrin kombëtar i del minimumi 20-30% më lirë. Zoti Rama tha se është pamundur të preket në këtë mënyrë territori pasi ka një plan zhvillimi për kryeqytetin. Nga ana tjetër, kryeministri tha se kjo zgjidh problemet e tre institucioneve: parlamentit, gjykatës, lartë dhe teatrit. Pavarësisht kësaj, të dy liderët kryesor politik kanë shkuar më tej duke akuzuar njëri tjetrin për lidhjet ndëtyre me periudhën komuniste dhe me ish diktatorin Enver Hoxha. Enver Hoxha ishte taliban dhe të sillesh si që sol Enver Hoxha me ato godina ku shikonte fytyrën e armikut, është thjesht taliban. Kjo është kulturore, kjo nuk ka të dukesh personale. Jemi këtu për të organizuar një konkurs ndërkombëtar apo jemi këtu për t'ju thënë arkitektëve tuaj se çfarë duhet bëjnë? Njësoj si ato komisionet që ndërtonte Enveri për përcaktuar se si duhet ishte piktura, si duhet ishte muzika, si duhet ishte arkitektura. Dhe kjo shëmbje godine nuk ka lidhje fare as me 100 vjetorin e pavarësisë, as me parlamentin e Shqipërisë, as me gjithsa thuhet, po ka lidhje me një domosdoshmëri të brendshme. Dhe njëkohësisht edhe me një nevojë të kuptueshme që keni ju sot për të spostuar vëmendjen, nuk ju nderon ju as si kryeministër, nuk ju nderon ju as për aq intelektual sa jeni. Arkitektura është e fundit, është ngjyra në arkitekturë, se e ke konceptuar, më falë. Ti të gjithë jetën, gjithë lojën tënde, jetën tënde e ke lojë me bojra dhe me ngjyra. Arkitektura shpreh të gjitha problemet e psikologjisë. Absolutisht. Duhet dish ti lexosh ato. E ke psikologjike mbrojtjen qipon mauzoleumit. Është vetëm psikologjike. Sali Berisha po thotë që aty ishte varri i diktatorit. Ju jeni mishërimi i realizmit socialist, zoti kryeminist. Jeni realizmi socialist që ecën, që flet, që bën mitingje, që është kudo i pranishëm në jetën tonë, kultura enveriste, të cilën ju e mishëroni dhe nga e cila ju nuk shmangeni dot trashëgimin ti të realizmit socialist. Fillimisht erdhe tek unë dhe u ktheve prapë atje. S'tam asnjë. Unë ika nga atje se të gjeta ty atje. Mbrojtja e parlamentit të ri duke shembur piramidën është bërë çështja kryesore më e debatueshme ditët e fundit në opinionin publik shqiptar. Qeveria parashikon përfundimin e tij në 2012-ën me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë.